Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në kanalin 7 ku ndër të tjera do të ndiqni. Erjon Veliaj dëshmon për 7 orë në SPAK për dosjen e inceneratorit, kryebashkiaku thot se dha shpjegime shteruese ndërsa inkurajon Altin Dumanin. Ministri i Jashtëm Igli Hasani deklaron se Shqipëria ka shënuar progres me drejtësinë, të mbahet sa më parë konferenca e dytë ndërqeveritare. Ende asnjë gjurmë nga personi që vendosi tritol shtëpisë gjyqtarit Tonin Sterkaj, policia jep 30.000 euro shpërblim për identifikimin e tij. Vjojmë gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, dëshmoi këtë të martë për 7 orë në prokurorinë e posaçme për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Pas seancës maraton, ai deklaroi se kishte kërkuar vetë të shkonte në SPAK si bashkëpunëtori i drejtësisë. Veliaj sqaroi po ashtu se pati një ezaurim të plotë të çështjes, duke dhënë të gjitha shpjegimet e nevojshme. Ç'skemi asuj asnjë gjë. Për herë të parë, struktura antikorrupsion SPAK mori për 7 orë në pyetje Erjon Veliajn për inceneratorin e Tiranës. Qytetari i parë i bashkisë më të madhe në vend u prit nga militantë grupit të rithemelimit që ju drejtuan atij me akuza. Shpjegimet Erjon Veliaj i dha për prokurorin Dritan Prençi. Ky i fundit e kishte thirrur kryetarin e bashkisë në orën 10, por Veliaj u paraqit një orë më herët e çka u bë shkak që ai të priste në korridorin e prokurorisë së posaçme për rreth 50 minuta. Pas dëshmisë maraton në zyrat e SPAK, Veliaj deklaroi se nuk mund të ndante shumë detaje për shkak të sekretit hetimor, por qartësoi se shpjegimet ishin shteruese. Doja që të falenderoja kolegët e SPAK-ut, një institucion që unë vetë s'kisha pas të bëjam për para, por që mbas këtë takimi, ma ka rritur bindjen që është bërë një investim për sëmbarin në Shqipëri. Është kryuar një institucion serios, isha me dy kolegë hetus, profesionistë të disiplinuar, dhe unë them që vetëmja gjë që ne mund të bëjmë, është që t'i forcojmë institucionet, mos t'i përgojojmë, mos të bëjmë rolin e tyre, mos bëjmë i prokuror gjyqtar, po të bashkëpunojmë. Isha këtu si bashkëpunëtor, kisha kohë që kisha kërkuar një takim, po diskutonim sot orë 19:00, se kishte edhe një seancë tjetër më përpara, kështu që patëm një ezaurim total të çështjes së inceneratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme. Në fund Veliaj tha se ndihet më i qetë tashmë që dha dëshminë e tij. Po ndihem vërtet mirë që sot unë dhe ata që më duan ndihen më të lehtësuar, unë i pari ndihem më i lehtësuar që pata mundësinë më në fund, them dhe unë fjalën time. Besoj që armiqtë mi gjithashtu ndjen më të lehtësuar, se unë besoj që njeriu duhet gjykuar edhe nga armiqtë që bën, jo vetëm nga punët që bën. Hetimet për inceneratorin e Tiranës kanë nisur në kuadër të procedimit penal 255 të vitit 2020 për veprat penale të mashtrimit me pasoja të rënda, shpërdorimi detyrës, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor dhe pastrimi i produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, akuza këto të kryera në bashkëpunim. Nga ky hetim SPAK preu 15 fletë arreste në dhjetor të vitit të kaluar e në pranga përfunduan disa drejtorë të bashkisë. Ndërkaq, po kjo prokurori lëshoi edhe 9 urdhër arreste të tjerë për dosjen 5D, ku në qeli përfunduan edhe disa zyrtarë të tjerë të lartë të bashkisë. Pritet që drejtuesi Erjon Veliaj të dëshmojë edhe për këtë dosje si një person që ka ose mund të ketë dieni me po të njëjtin status që u pyet edhe sot. Me njëherë, sa po doli nga dyert e SPAK, Erjon Veliaj u bashkuan mbledhjes online të Qytetit Bashkiak të Tiranës, ai inkurajoi drejtuesin e prokurorisë së posaçme Altin Dumanin, duke i kërkuar që të ecë vetëm përpara bashkë me stafin e tij. Pas i mbylli dëshminë në SPAK, Erjon Veliaj nuk mungoi në mbledhjen e Qytetit Bashkiak të Tiranës, e cila po zhvillohej online për shkak të protestës së opozitës. A i vlerësoj punën e prokurorisë të posaqme duke inkurajuar veçanërisht drejtuesin e saj Altin Dumanin. Pata sot një mundësit jashtëzakonshme për qënë SPAK, një mundësit shkëlqyer për të reguar punën e kësaj bashkije, dy kolegëve hetus dhe spari dola me një ndjesi krenarie që forca jon politike po bën institucion. Pash një organizatë disiplinuar që me votën e Parti Socialiste dhe me bugjetin e Parti Socialiste
ka rritur të ndërtojë një institucion për të pasur zili. Po unë dua të inkurajoj Altin Dumanin, skuadrën e tij, të dy sektorët, dhe të korrupsionit dhe të krimit, ecni vetëm përpara. Erion Velia i shpërtheu në akuzën ndaj drejtuesve të opozitës Berisha e Meta, duke u bërë thirrje të japin llogari përpara SPAK-ut. Nëse janë burra këta që flasin për ditë, le të zbresin nga balkoni i Saliut, shkojnë SPAK. Le të zbresin nga paralele Ilir Meta, shkojnë SPAK. Kryebashkiaku vuri në dukje se përballë punës së suksesshme të bashkisë, qëndrojnë ata që kanë lënë gjurmë vetëm për shkatërime. Unë ja ku jam këtu sot, le të rrinë lepujt ditën natën, nga Bashkia e Tiranës nuk na heq askush përveç popullit, Republikës së Shqipërisë që banon dhe voton në Tiranë. Dhe kur them që duhet të jemi krenar, jo vetëm për punët, por duhet të jemi krenar edhe për çfarë kemi arritur, se si e kemi mbledhur gjithë llumin bashkë, është aftësi e jashtëzakonshme. Ta mbledhësh gjithë llumin bashkë. Erion Velia i tregoi edhe një herë se nuk do të dorëzohet përpara protestuesve që mblidhen përpara bashkisë, duke i quajtur ata një grup militantësh të rithemelimit. Këtë të martë pas dite është zhvilluar protesta radhës e opozitës përpara bashkisë së Tiranës, gjatë tubimit nuk munguan bombat molotov dhe as thirrjet për largim nga detyrat të kryebashkiakut Erion Veliaj. Për më shumë se 2 orë, opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit protestuan para bashkisë së Tiranës duke akuzuar për korrupcion Erion Veliajin dhe duke kërkuar dorëheqjen e tij. Protesta nisi në të njëjtën orë që ishte vendosur mbledhja e Këshillit Bashkiak, por në minutat e fundit mbledhja u kthye online dhe anëtarët e opozitës në këtë këshill nuk u bën pjesë e saj, duke qëndruar me protestuesit. Protestuesit që luan me vezë e mollë, si dhe hodhën molotov në drejtim të godinës së bashkisë. Dhe ku ishte ai? Ish kandidati i opozitës përballë Veliajit në garën për Tiranën, Belind Këlliçi, ironizoi kryebashkiakun dhe paraqitjen e tij në SPAK, duke premtuar se opozita nuk tërhiqet derisa të bëhet drejtësi për inceneratorët dhe dosjen 5D. Keni parë sot një lepurush të vogël i cili për rreth 7 orë gjysmë ka shkuar ashtu si që i ka hije, pa ngjyrë në fytyrë, duke mashtruar, e nisi ditën me një gënjeshtër, duke pritur për rreth 1 orë sa të vinte orari për t'u paraqitur në SPAK aty ku e kishin thritur dhe nuk shkoi ai vullnetarisht, për të dhënë dëshmin për një ndër vjedhjet më të mëdha të shekullit, për inceneratorin e Tiranës, ku Erion Veliaj është pronar faktik i kësaj sipërmarrje korruptive. Për 6 orë me radhë, ai ka deponuar para prokurorëve në lidhje me këtë vjedhje e cila për nga përmasa dhe lloji është unike në të gjithë Europën dhe botën. Në të njëjtën kohë që opozita protestonte para bashkisë, Erion Velia i mbërriti në zyrën e tij për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Në këtë moment, anëtarët e opozitës në Këshillin Bashkiak tentuan të hyjnë brenda në godinë, por u ndaluan nga forcat e policisë. Ministri i Jashtëm Igli Hasani deklaroi në Bruxelles se Shqipëria ka bërë përparime në fushën e drejtësisë, duke folur në Këshillin e Çështjeve të Përgjithshme të Bashkimit Evropian. Shefi i diplomacisë shqiptare kërkoi mbajtjen sa më parë të konferencës së dytë ndërqeveritare. Në takimin informal të Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme në Bashkimin Evropian, ministri i Jashtëm Igli Hasani foli për arritjet e Shqipërisë në reformat që lidhen me sundimin e ligjit, krijimin e institucioneve të pavarura të drejtësisë dhe rezultatet e SPAK në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Theksova që këto reforma të bëhen të pakthyeshme, që impakti tyre të jetë i prekshëm për qytetarët. Pasi negociatat e ndarësimit të nisura në Korrik 2022 me Shqipërinë duhet të rifitojnë momentumin e humbur. Në tryezën informale, çështje po aq e rëndësishme ishte dhe diskutimi për procesin antarësues të BE-s me Shqipërinë, i bllokuar nga Greqia për shkak të çështjes Beleri. Ajo që duhet arrim sa më shpejt është mbajtja e konferencës dytë ndërqeveritare, që nis negociatat me grup kapitujt themelor të sundimit ligjit dhe institucioneve demokratike. E kërkova me ngul që procesi të bëhet i prekshëm për qytetarët, përfshirë edhe integrimin më të përshpejtuar me mekanizmat dhe programet e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, për të mundësuar qytetarëve tanë Shqipërinë Europiane dhe Ballkanin Perëndimor Europian. Prej fundvitit të 2023-shit, vendi ynë është në pritje të mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Gjermania është angazhuar për të zhbllokuar procesin dhe i ka kërkuar publikisht Greqisë që çështjet dypalëshe të mos i bëjë pengesë për hedhjen e hapave që çojnë në antarësimin e vendit tonë në familjen evropiane.
Policia Shkodrës nuk ka ende asnjë gjurmë nga autori që vendosi tritolin shtëpisë së gjyqtarit Onin Sterkaj të dielën. Pavarësisht se hetimet vijojnë me intensitet, autoritetet kanë vendosur 30.000 euro shpërblim për ata që japin informacione për autorët. Ndërkohë një ditë më parë gjyqtari Sterkaj dhe familja e tij u morën në mbrojtje të posaçme për 6 muaj nga garda. Ngjarja e rënë solli një sër reagimesh nga institucionet e drejtësisë, sipas së cilave sulmi ka për qëllim jo vetëm friksimin e magistratëve, por edhe cënimin e rendit dhe të sigurisë publike. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi mund të quhet i dështuar, ende pa nisur mirë nga puna. Palët janë konfliktuar për planin e punës dhe kërkesat për informacion, duke bërë që asgjë të mos funksionojë. Për herë të pestë, mbledhja e Komisionit Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi ka dështuar. Kryetarja e Komisionit Demokrati Albana Bokshi shfrytëzoi hapësirën e rregullores që i njeh 24 anëtarëve të drejtën të thrasin mbledhja, por socialistët refuzuan të marrin pjesë. Bojkoti i tyre dëshmon fare qartë që Maxhoranca dhe Edi Rama nuk ka vullnetin, nuk ka dëshirën për të bërë hetimin e këtyre dy koncesioneve dhe qëllimshëm po minon mbarvajtjen e punëve të këtij komisioni. Përpjekja e opozitës për të mbledhur komisionin vjen pasi Maxhoranca javën e kaluar zhvilloi vetëm mbledhje dhe miratoi edhe planin e hetimit e dërgoi kërkesat për informacion në institucionet e shtetit. Në këtë situatë demokratët i kanë kërkuar kryetares kuvendit Lindita Nikolla të anulloj mbledhjen, si dhe të largoj disa prej anëtarëve të Maxhorancës nga ky komision. Kemi kërkuar kryetares kuvendit që të marrë masat e menjëhershme, pra të ndërhyjë për ta kthyer në normalitet punën e këtij komisioni, duke filluar procedurat parlamentare për zëvendësimin e nënkryetarit dhe sekretarit, të cilët në bashkëpunim kanë shkelur ligjin për komisionet, kanë shkelur rregulloren. Të kaq më herët, antarët socialistë në këtë komision sqaruan se nuk do të marrin pjesë në asnjë mbledhje që thirret pa konsensusin e Maxhorancës. Ata sollën në vëmendje se kanë miratuar një plan hetimi dhe kërkesat për informacion janë dërguar një herë. Komisioni që do të hetojë koncesionin e check-up dhe sterilizimit u ngrit në fund të muajit mars, por deri më tani për shkak të mungesës së konsensusit me Partinë Socialiste, ai ka arritur të zhvillojë vetëm 3 mbledhje. Si në çdo komision hetimor të ngritur ndër vite, pavarësisht cila parti është në pushtet, mekanizmi i përdorur për të bllokuar mbledhjet deri tani është kuorumi, pasi Maxhoranca ka shumicën e anëtarëve dhe asnjë mbledhje nuk mund të zhvillohet pa dakordsinë e saj. Në vitin që lan pas, çmimet e apartamenteve shënuan një rënje që në Tiranë arriti deri në 10%, por të dhëna tregojnë se në kryeqytet që blerja e shtëpive ka qenë më dinamike se në zona të tjera të vendit. Pas një periudhe 2 vjeçare të karakterizuar nga shtrëngtimi i banesave, gjatë 6 mujorit të 2 të vitit 2023 është regjistruar një rënje të çmimit të shitjes për shtëpitë. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë gjatë kësaj periudhe, çmimet në rang vendi janë ulur me 7.6% në raport me 6 mujorin e parë të vitit. Veçanërisht për çmimet e pronave të shitura në Tiranë, Banka Qendrore raporton një rënje prej 10% krahasuar me periudhën paraardhëse. Në kryeqytet një banesë është shitur më shpejt se sa në qytetet të tjera të vendit. Sipas të dhënave, nga momenti i nxjerrjes në shitje, një apartament në Tiranë është shitur brenda 8 muajve nga 10 që ishte më parë, ndërkohë që në Bregdet apo në qytetet të tjera rezulton se kjo kohë është më e gjatë. Po ashtu, kredia për individët u rrit me ritme më të shpejta në krahasim me gjysmën e parë të vitit, duke u ngjitur në 276 miliard lek në fund të vitit. Kontributin kryesor në rritjen vjetore të kredisë për individët e ka dhënë zgjerimi me rreth 8% i huasë marrë prej tyre për blerje banesash. Në përgjithësi, mund të themi që gjatë vitit 2023, sektori bankar ka zhvilluar një veprimtari ku kemi patur rritje të kredisë, rritje të depozitave, rritjes së investimeve në tituj dhe rritjes në investimet në produkte ndërbankare. Aktiviteti i sektorit bankar zgjeruat me gati 5% në terma vjetor, dhe kjo pavarësisht efektit negativ që ka patur mbi çmimin i kursit të këmbimit lekut. Banka e Shqipërisë raporton se kredia për blerje banesash në monedhën vendase, po rritet me ritme më të shpejta se ajo në monedhën euro. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.